Do t'jemi tani me një artiste të madhe, shqiptare e Kosovës, e cila ndodhet aktualisht në kryeqytet për të ndasjell një mbrëmje të jashtëzakonshme, të paharrueshme të muzikës jazz. Për të mësuar detaje në lidhje me këtë eveniment magjik, magjepsës, e cili do të mbahet në ambientet e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, do të lidhemi me artisten Rona Nishtli. Rona, përshëndetje dhe mirë se vjeni jetë shqiptare. Mirë se erdhe, Rona. Përshëndetje, ju përshëndes përzemërsisht edhe faleminderit për mundësinë. Jam shumë e lumtur që jam me ju edhe me RTS-n edhe në këtë projekt tjetër timin. Faleminderit, faleminderit shumë. Rona, na lejo që të përshëndesim dhe të përqafojmë nga studio. Unë ta kam thënë dhe personalisht, por edhe publikisht që je një artiste për të veçuar, për të vlerësuar edhe të duam shumë të gjithë. Ta thon apo s'ta thon, të gjithë të duam, të gjithë jemi në unanimitet në këtë dashuri. Shumë e vërtetë, realisht jemi shumë të lumtur që të kemi sot në program. Rona, na trego pak për këtë mbrëmje të muzikës jazz. Si lindi ideja edhe çfarë do të mund të shohë publiku kryeqytetas? Vërtet mjaft e prikur me fjalët tuaja. Po e meriton, i meriton. Ju falenderoj shumë. Gjithmonë jam vjerë te për e vlerësuar në Shqipëri, ma dja ti ka njësur edhe rruga ime më përgjithsi në muzike dhe dashurin masive të publiku të kam përjetuar në Shqipëri, kështu që jam gjithmonë mirë njose. Dhe prandaj gjithmonë e konsideroj si një event ku pa diskutim që përveç koncertit dhe muzikës ime, që në fakt është te për e rral kove të fundit, sepse nuk është që jam duke u marë aktivisht me këndim, me thënë të drejten. Unë jam angazhuar në këtë fushën tjetër, dhe në sfirën e organizimit të aktiviteteve, me qenë se për dy vite më radhë organizoj festivalin e jazzit në qytetin tim të lindjes në Mitrovic, për të cilën ju më keni mbështetur në secilin edicion dhe jam te për mirënjose. Dhe me qenë se kemi pas një super koncert këtë vit në hapjen solemne të festivalit, me një super muzikante e cila në fakt është tepër e veçantë, sepse luan instrumenta të cilat konsiderohen si instrumenta mashkullore, do më thënë trompa, tromboni, kontrabasi, e kemi ftuar që të vi nga Suedia edhe tjetë shoqëruar nga orkestra e festivalit Meet Big Band, që quhet ndryshe. Dhe ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme. Publiku ka qenë i elektrizuar nga prezantimi i saj dhe me gjithë atë energji të cilën na e ka përqua jo, kam qenë në vend tepër e interesuar që një përvojë të ngjashme, sepse përvoja me artistët gjithmonë ndryshon, nuk është identike, s'mund të jetë identike, por që një përvojë të ngjashme meriton edhe publiku i Tiranës, me qenë se është art dashës, ka treguar gjithmonë që ka qenë për kras i projekteve unike, prandaj mendova që ja vlen që të punojmë fuqishëm dhe ta sjellim në Tiranë, dhe për këtë arsye kam bashkëpunuar ngushtë me Simfo Art, me organizatën Simfo Art, me të cilën po bashkëorganizojmë këtë koncert dhe kemi fatin e mirë që të mbështetur nga institucionet e respektuara, si që është Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, si dhe nga Bashkia e Tiranës, të dy akto institucione që na kanë mbështetur për të dytën herë me radhë, edhe në koncertin tim solistik, por edhe në këtë projekt. Ndërkohë do të promovohet dhe gjirohet nga Radio Televizioni Shqiptar, shtëpia ime e dytë në Shqipëri. Kështu që jam shumë e lumtur që fal një bashkëpunimi të për të rëndësishëm dhe të fort, po vi me një koncert që besoj do t'i fal një veçanti, një jetë super të larmishme kulturore në krye qytet. Po na trego pak çfarë do të ndodhë më 29-tor, Rona, çfarë do të ketë mundësi publiku të shijoj në Teatrin e Operës dhe Baletit? Do të shijoj definitivisht një koncert të cilin nuk e ka parë, nuk e ka dëgjuar më përpara, sepse nuk është në traditën e vendeve tona një koncert me big band e para. Koncertet me big band janë koncertet të cilat i takojnë një periudhë të viteve nga 20 deri në 60-at e vona, kur është lëvruar në fakt në përgjithë Amerikën tradita e orkestrave tipike të muzikës jazz, që është praktikisht edhe një traditës, një krenari e kulturës amerikane. Ndërkaq, fatë mirësisht ose fatë keqësisht nuk e di si ta vlerësoj, por te ne nuk ka ekzistuar kjo traditë, dhe besoj që veçantia e kësaj është pikrisht kjo, që
art dashësit, muzik dashësit, ata që pëlqejnë muzikën jazz pa diskutim, që e kuptojnë, e dinë, edhe dinë për çka po flasë, por të tjerë do të ndëgjojnë një koncert i cili, në fakt, besoj që do tjetë një përvoj e parë, e tyre një balafaqim i parë me një koncert, por kësaj rade për dalim prej shumë koncerteve që zhvilluan në këtë rrymë. Ky koncert është tepër pozitiv, ka një muzikë super pozitive, tepër dinamike, dhe është një koncert elektrizues, është një koncert i cili sjell një energji që zakonisht në fakt edhe nuk promovohet ndoshta në koncertet e muzikës jazz. Mm-hmm. Kjo është totalisht një çështje tjetër, pra është një koncert që besoj të gjithë do të dalin super, super të pozitiv nga kjo përvojt. Në janë ato këngët e, si me thënë, të filmave të vizatuar, të cilat i kemi parë, në që janë me orkestrat frimor, mm-hmm. në thënë me shumë instrumenta frimor. Kjo orkestra përbëhet për muzikantave të spikatër që vinë nga vendet të ndryshme të Balkanit. Në fakt, edhe besoj që është një aktivitet që vërtet meriton vëmendjen e audiencës. Kjo është një përvojë e cila nuk ndodh në kryeqytet. Ndërkohë Rona, sigurisht që ne përmendëm pak edhe më herët festivalin që ti organizon në Mitrovicë, por ajo që dua të di është duke qëndruar pas në organizimin e të gjithë kësaj ngjarje të madhe dhe duke ditur që je një nga zërat dhe një nga artistet më të mira që përfaqëson shumë rrymë veçanërisht jazzin, a joshesh edhe atë të grish ndopak që dalësh aty në skenë dhe të interpretosh bashkë me artistët e tjerë, mos qëndrosh vetëm te pjesa e organizimit dhe për ata që duan ta shohin Ronën në skenë? Jo, me thënë drejtën nuk e di, jam tepër e përkushtuar te kjo pjesë sepse përgjatë përvojës time në muzikë, ne e dim se çfarë janë kushtet përgjithsisht te ne edhe se si trajtohen muzikantët në trojet tona. Kështu që kam bërë përpjekje që trajtimi për muzikantët të cilët vinë në qytetin tim të lindjes të jetë sa më i mirë, sa më, domethënë përvoja të jetë sa më pozitive dhe më personim që me gjithatë ngarkesë është e pamundur të mendosh të ngjitesh në skenë, madje këtë vit as nuk e kam nuk kam pas asnjë fjalë përshëndetje sepse fjalën përshëndetje ja kam dhënë vullnetarëve të festivalit, atyre që punuan, domethënë me një vullnet të plotë dhe pa asnjë, si më thon, pritje nga festivali. Thjesht i dham festivalit dhe audiencës. Kështu që, më thon drejtën, jam shumë e fokusuar te kjo pjesë, por kam kërkes nga bashkëpunëtorët, nga audienca, nga ata që më njohin nga afër e nga largë, që kanë qenë pjesë audiencës që në edicionin e tretë jemi dhe unë. Po na e bëj premtim. Na e bëj premtim publik, Rona, të lutem, që në edicionin e tretë do të kemi në skenë. Okej, po e bëj. E kemi thënë për para gjithë publikut shqiptar, në jetë shqiptare, Rona Nisliu në edicionin e tretë në skenë. Me të gjitha informacionet që në solle Rona në lidhje me aktivitetin që do mbahet, na grishe shumë edhe na nxitë shumë kureshtjen, po sa artist mendohet që do të marim pjesë në këtë mbrëmje të muzikës jazz edhe përsa i takon në repertorit, që farë do të sjellin? Repertori është repertori cili bën bashkë edhe muzikën autoriale të Gunhild Carling. Gunhild Carling, përveç që është një multi-instrumentiste e dalluar në globë, do më thënë, jo vetëm në Suedi, por thjesht vjen nga Suedi, apo llogaritet si mbretresha e muzikës swing, që koncerton këtë projekt me orkestra të vendeve të ndryshme të botës, nga Amerika në Europë, në Skandinavi, edhe në Shqipëri, për shembull, ose në Mitrovicë. Kështu që ajo është kompozitore e një pjesë të konsiderueshme të këtij programi, po gjithsesi që ajo ka përfshirë në program edhe këngët e famshme, domethënë këngët e famshme të stilit jazz, të cilat janë punuar ose janë kompozuar për orkestra të tilla, quhen si jazz standarde, janë melodi, domethënë shumë të famshme, të cilat i din ata të cilët në fakt e ndëgjojnë këtë zhanër muzikor. Pra përgjithsisht e bukra është që muzika është super, super pozitive edhe i ka atë energjin ndoshta të festave të fund vitit. Kjo është një veçanti e këti koncerti. Shumë bukur. Ndërko, do doja që për publikun të sillnim pak shije nga jo çfarë do të mund të ndjekim atë mbrëmje më 29-tor duke përcjell trailerin e eventit. Yeah!
Cornhill Carling dhe Mi Big Band në Tiranë. E njohur për energjinë e saj elektrizuese dhe përfshirjen mjeshtrore të jazzit, swingut dhe virtuozitetit të jashtëzakonshëm në instrumente, Gunhild shfaqet me një performancë të pazakontë. Të mërkurën, më 20 nëntor, ora 20:30, në sallën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, një event që nuk duhet humbur. Drejtore artistike Rona Nishliu, partner mediatik Radio Televizioni Shqiptar. Ky ishte traileri dhe po themi promoja ftesa për të ndjekur nga afër këtë koncert. Detajet vogla, Rona, përsa i takon publiku që do të ndjek nga afër koncertin e 20 nëntorit, ku mund t'i gjenë biletat, si mund t'jenë pjesë e kësaj magjie të madhe? Ju falenderoj edhe një herë për mundësinë për ta promovuar këtë koncert. Dhe ju falenderoj që përmendët edhe datën edhe vendin, sepse unë nga emocionet i harova këto informacione shumë të rëndësishme. Për ndryshe, pra edhe një herë, koncerti zhvillohet me datë 20 nëntor në Teatrin e Operës dhe Baletit. Të gjithë ata që janë të interesuar, biletat mund t'i gjejnë në faqen e myticket.al. Pra myticket.al është platforma ku ata mund të bëjnë blerjen e biletave, duke marrë parasysh që kemi patur një mbështetje mjaftë rëndësishme nga institucionet, jemi munduar që çmimin e biletës ta bëjmë sa më të arsyeshëm, domethënë të jetë një bilet në pragun minimal të kostos, thjesht vetëm sa për të vlerësuar pak a shumë koncertin, sepse koncertet të tilla në mbar botën kanë çmime biletash që vërtet, janë minimalisht katërfishi i kësaj, po gjithsesi marë parasysh dhe duke vlerësuar suportin që kemi marë prej Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit dhe nga Bashkia e Tiranës, atëherë kemi vendosur që ta ofrojmë biletën me çmim mjaft të arsyeshëm. Pra, myticket.al ose që të kenë mundësi të marrin biletat dhe të shohin nga afër këtë ngjarje të muzikës, dhe më vjen mirë që publiku të ketë mundësi të shijojë muzikën jazz dhe swing, që duhet thënë se ka një publik më të vogël në numër, po sa më shumë ngjarje të tilla të ketë si në Kosovë dhe në Shqipëri e afrojnë publikun tek një zhanë muzike shumë të veçantë dhe shumë të bukur. Rona, shumë faleminderit që ishe me ne dhe përgëzime për gjithë sipërmarrjet. Ju falenderoj shumë nga zemra, ju falenderoj që më dhatë këtë mundësi që ta promovoj koncertin, sepse e para është një koncert që vërtit më ndoj që të meriton prezencën e audiencës, edhe në fakt jam shumë mirënjohëse që gjetët një hapësirë për ta promovuar, sepse ka aq shumë aktivitete në Tiranë, që është një gjë tepër e mirë, sa që ndoshta ndonjëherë është edhe vështirë që të arrij deri tek veshi i dukur si informacion që po ndodh. Kështu që ju jam tepër mirënjohëse dhe ju mirëpres të gjithëve me 20 nëntor në Teatrin e Operës dhe Baletit. Me shumë kënaqësi do donim të bashkoheshim, do mos na falenderoj kaq shumë se është vërtet shumë kënaqësi, jo vetëm të komunikoj me ty, por edhe për të promovuar aktivitete me kaq vlerë. Të përshëndesim dhe shumë suksese. Faleminderit shumë, ju përshëndes. Faleminderit, përshëndesim Rona.